Mi për të folur më shumë për situatën në Partinë Demokratike në opozitën shqiptare, do zhvillur në këto mente një intervist, kam në lidhje të drejt për drejt Skype, zotin Genc Strazimir, ish deputeti Partisë Demokratike, antar i këshillit kombëtar të Partisë Demokratike. Përshëndetje, zoti Strazimiri. Përshëndetje. Fillimisht, një opinion tuaj për rikthimin e zotit Lulzim Basha. Çfarë do të sjell ose do të ketë një rikthim real të tij në Partinë Demokratike? Si mendoni? Po kjo është një çështje që nuk më intereson fati personal i Lulzim Bashës, më fatin e gjithë secilit prej nesh në politikë apo në Partinë Demokratike vendosin demokratët me votë lirë. Unë do doja të ndalesha në një aspekt tjetër. Kini parasysh diçka, veçanërisht sot, kur po dalin edhe zyrtarisht se ç'është bërë në kutitë e votimit dhe se si populli veçanërisht i Shkodrës është përmbytur nga një dallgë socialdemokracie e përfaqësuar nga Tom Doshi dhe se si Shqipëria është përmbytur nga një dallgë e kuqe, mavi, quajeni si të doni, të një kryeministri për cilin po ikin të paktën 87% e shqiptarëve, kini parasysh fjalë kyçi për ata që janë në librin e pagës Edi Ramës dhe përfitojnë prej tij në pushtet, janë ata që thonë humbëm dhe pse humbëm. Do të kishte qenë humbje në qofse populli do të ishte lënë i lirë të fliste, në qofse kjo hartë do të ishte vërtet reale, kjo do të ishte zëri i popullit. Kjo hartë tregon që popullin nuk e kanë lënë të flasë. Ajo që i duhet Edi Ramës sot, po ta shikoni, është që të mbushi studiot me proceset të shpikura brënda Partisë Demokratike, dhe vetëm për këtë hartë të mos diskutohet. Cili del në mbrojtje kësaj? Është ky vërtet verdikti i popullit? Që ta quajnë humbje njerëz pa eksperiencë që dhe demokratë të vërtet të mlefosur, unë e mirë kuptoj personalisht. Por, ta quajnë humbje, veçanërisht pas atyre fakteve dhe provave që po dalin tashmë nga kutitë e votimit. Persona me eksperiencë, persona që synojnë të drejtojnë opozitën shqiptare, persona që e din fare mirë se ç'do të thotë zgjedhje me standarde, në fakt tu s'ka pasur zgjedhje fare, kjo është e vetmja gjë që sot i duhet Edi Ramës. Të harrohet, të harrohet, e thashmë duke që në fillim shërbim të Edi Ramës, e shërbimi më i mirë që i bëjnë, të harrosh standardet e zgjedhjeve, humbje Partisë Demokratike, opozitës shqiptare, çfarë ndodhi sipas jush në 14 maj? Po nuk e di, ja ta bisedojmë bashkë. Është reale kjo është harte. Ju duket reale kjo? Ka një popull socialdemokrat në Shqipëri që shpërtheu si vulkan në këto zgjedhje, të përfaqësuar nga Tom Doshi? Në qoftë se kjo ju duket reale, atëherë po hajde fillojmë të shohim se cilat janë arsyet që e kanë bërë këtë popull socialdemokrat brenda NATO-s. Në qoftë se kjo nuk është real, atëherë kemi alarm demokracie. Do thotë ky popull nuk ka zgjedhur, do thotë ky nuk është sinjali që na jep sovrani. Ky është sinjali që na jep alarmi që na jep sovrani që lani që nuk ka mundur dot të flas. Ajo që i duhet Edi Ramës sot i duhet vetëm për këtë të mos flasin. Zgjedhjet mbaruan. Zoti Strazimiri, duhet ta pranojmë këtë. Po. Ja, kisha një pyetje. Pra, Partia Demokratike, zoti Berisha pretendon që këto vota janë manipuluar, janë bler, janë vjedhur. Vullneti qytetarve nuk ka qenë ai që duhet ishte, pra është janë intimiduar, është trembëruar vullneti qytetarve. Tom Doshi ka bler votat në Shkodër. Dakord, e marrim këto të mirë qenë. Por përse nuk janë bler votat e demokratve në Memaliaj, përse nuk u blen në Has, në Fusharrës, në Puk, në Mosgaboj, në Mirdit? Nuk doli aty në një Tom Doshi tjetër që t'i blinte edhe votat aty të demokratve? Po, ka pasur. Çështja është se të votosh kundër kësaj qeverie dhe kundër Tom Doshëve të saj sot është kthyer në një akt heroik. Demokratët u bën dig kudo, jo kudo diga mbajti. Mbajtin mirë ditë, bravo qoftë, mbajtin në Has, mbajtin Kavaj. Po dhe Kavaja. Sigurisht mbajti edhe në Memalije. Tom Doshi. Sa problem? Tom Doshi po me Memalije. Memalija është një rast jashtëzakonisht interesant, Himara është një rast jashtëzakonisht interesant, që aty ku realisht po pushteti nuk përdor artilerinë e rëndë, nëse populli lejohet të votojë, Memalija nuk mund të thuash që është një zonë tradicionale e Salibërishës apo jo. Po. E vetmja gjë për cilën ka mbajtur, për shkak të cilës ka mbajtur diga e demokratëve, akti heroik që bën populli opozitar në Memalija është se Tom Doshi nuk ka pasur interes, do të kthej syt nesër nga Memalija dhe t'jeni të bindur që do të ndodhë një Shkodër atje.
Tashti, e gjitha kjo është një logjik politike, besoj unë, se dhe ju për i rëshkis një kësaj, ju personalist, ju për i është vërtet shumë miqësisht, e shqilë një si reale këtë ndarjet votëve? Në 54 bashki, Edi Rama në 7 tjera tonë doshi forcë e parë? Jo, realisht, unë nuk e prisja. Mosu përgjigjë se... Unë nuk e prisja. Jo, unë e ja përgjigjë, unë nuk e prisja të rezultat. Ka diçka të çuditshme apo jo? Ka diçka të çuditshme apo jo? Ndërkohë, sot gjatë ditës së sotme, Kasi ka filluar të numërojë votat dhe po tregon se si numëruesit e PSD-s, kudo ku kanë mundur, në ato kuti që janë hapur deri tani, kanë gabitur nga të mundin votat të partive të tjera të vogla, që nuk janë të paktën jo zyrtarisht në koalicion me qeverinë, ku përfshihet PR-ja apo DU-ja e tjerë, për të shëndoshur Tom Doshin. Dhe e dini kush është interesante të paktën këto kuti që janë hapur? Numëruesit e Tom Doshit praktikisht kanë qenë numëruesit që duhet kishte plotësuar me vende dhe saj PD-ja e Vulës, Ali Basha, Ali Vula quajeni si të doni. Ata që sot flasin për humbje. Do më thënë janë pjesë e këti mashtrimi, vazhdojnë të bëhen pjesë e problemit dhe jo e zgjidhjes, që në momentin kur refuzojnë të diskutojnë nëse është vërtet, ky është sinjali që në ka sjellë populli apo jo. Në momentin kur e quajnë humbje, do thotë duan të largojnë vëmendjen nga kjo. Këtu është gjëja ku duhet ndalemi sot. Foli, do të sovrani, apo jo? Unë them jo, provat po të regojnë po ashtu që jo. Cili do, ju thash, përndaj ju thash e keni fjallë kyç këtë punë, cili do që anashkallon këtë hartë, të çuditshme e thatë dhe ju vetë, veçanërisht kur është njëri me eksperiencë në politikë, dhe thotë humbëm, humbja ishte thellë e tjere tjere më radhë, a i po i bënë shërbim më të fundu me Tiranës, se me qëfarë qëmimi qërë pazari, pyytin ja ta. Mirë, edhe diçka, kam dhe diçka, zoti Strazimiri. Tani që Tom Doshi ekzistonte, Partia Demokratike e dinte që Tom Doshi ka një potencë politike agronçela në Shkodër, këtë Partia Demokratike Opozita Shqiptare e dinte. Që Edi Rama ka të gjitha pushtetet, është vazhdimisht, duhet vazhdimisht kjo nga opozita, do shfrytëzoj gjithë makineri shtetërore për t'i bler votat, do mundohet të intimidoj qytetarët, do përdori administratën, këto të gjitha ju i keni thënë. Por, gjithashtu dhe keni thënë se këto zgjedhje, në mos shumicën e bashkive, do fitoj më shumë se kaq. Zoti Berisha, pak para zgjedhjeve, ka thënë në një intervist, në pak rëndësika, Shkodra do jetë blu, Elbasani do jetë blu, Durrësi do jetë blu. Pra, pavarësisht se ju i dinit se manipulimi do të ekzistonte, sërish kishi bindje se do të fitonte. Çfarë ndryshoi atëherë? Për masat. Kanë qenë për masat. Them të drejtën, është hera e parë që një kryeministër, rrugaç vagabond, si puna e tij, del haptazi. Kryeministri Hileqar, që kanë vjedhur zgjedhjet, kanë përdorur administratën, kanë përdorur pushtetin, por të dalë në publik kanë folur si esnaf, kemi pasur vazhdimisht. Ky është i pari që del dhe thotë, në qoftë se votoni për opozitën, nuk do të merrni asnjë kohë për legu. Kjo nuk është korrekt, apo jo? Është ai që thotë që në qoftë se keni ndërmend të votoni për opozitën, nuk duhet dilni nga shtëpia ditë. Për mua ngjan një formë kërcënimi. Është ai që mbasi zgjedhjet janë mbyllur me këtë rezultat të çuditshëm, apo jo? E thatë ju që është i çuditshëm. Rikonfirmon faktin që bashkitë që kanë guxuar në emër të votës së lirë, popullit që kanë komunitetet që kanë votuar në emër të votës së lirë, kandidatët e opozitës nuk do të marrin asnjë kokë leku. Tashti, që t'ju shpjegoj unë se në çfarë situatë ndodhemi, në një demokraci qeveria ka detyrimin të siguroj standardet, jo të shkatroj standardet. Në qoftë se qeveria, veçanërisht në personin e kryeministrit, shkatron standardet, do të thotë që opozita përballë nuk ka një parti të pushtetit, parti në pushtet, por ka shtetin. Dhe kur shteti është në mes opozitës dhe qeverisë, populli nuk është i lirë të votojë. Por masat e kësaj nuk mund t'i dinim, po dhe në qoftë se do t'i dinim, sigurisht që unë nuk t'i ta këshilloja zotit Berisha të thoshte që dorëzoheni se kemi shtetin përballë. Ajo që është problemi sot, mbasi nuk mund të mbyllim sytë ndaj këtyre fakteve, është çfarë do të bëjmë. Do të vazhdojmë ta quajmë situatë normale demokratike, demokratike ku populli ka folur dhe hajde të përpiqemi të gjejmë disa zgjidhje mbi këtë verdikt të sovranit. Çfarë mund të bëhet tani, zoti Strazimiri? Çfarë mund të bëhet në këto kushte? Unë besoj zonjë që duhet në këto kushte unë mendoj që është bërë domosdoshmëri rikimi demokracisë në vend. Një popull që nuk voton dot do thotë që nuk jeton në demokraci. Dhe kjo çështje nuk zgjidhet duke hapur procese brenda opozitave. Jo, opozita dhe qytetari i thjesht kanë qenë viktimat të këtij procesi.
ta dëgjoni edhe nga raporti ose PSB-s e Odirit. Ne papritmas jemi kthyer 30 vjet mbrapa. Po janë zgjedhjet e vitit 91, 31 marsit 91-shit. Po janë zgjedhjet që për herë të fundit kanë degeneruar të pikë në vitin 2001. Unë personalisht nuk e mendoj se do të shkonte në një situatë demokracisë dhe standardeve ose mos standardeve në zgjedhje përsëri. Nuk mendoj se do të ktheheshim këtu. Ne kemi bërë gjatë nga 2001-shi deri në sot kemi bërë disa palë zgjedhje që e kanë provuar që sistemi funksionon siç e kanë kryer rotacionin. Po. Është hera e parë siç u thash që një kryeministër vagabond e thot hapur aktivisti patronazhisti të dhënat dala private të qytetarëve në duart të patronazhistëve, përfshirë të tuaj personale të jeni e bindur. Janë në dorë të partisë së pushtetit e cila është bërë njësh me shtetin. Këtu nuk bëhet më fjalë për liri. Unë mendoj që ne duhet të luftojmë për liri, të rikthejmë lirin, lirin e votës, mundësin për të zgjedhur, në mënyrë që të quemi demokraci dhe pastaj të kemi luksin të bisedojmë çështje alternativash apo procesesh të brendshme demokratike brenda partive politike. Okay. Nuk e di nëse më kuptoni se sa larg kësaj situate jemi. I kuptova zoti Strazimiri, por a mendoni se në këto zgjedhje ditën e votimeve mund të ketë patur dhe demokratë, të cilët me vullnetin e tyre të lirë ja kanë dhënë votën Partisë Socialiste sepse kanë parë alternativën më të mirë dhe oferta e tyre ishte më e mirë, më bindëse? Po, cila ka qenë oferta e tyre sepse ata kur nuk dolën në një debat? Po për shembull në Shkodër, përveç blerjes masive që thoni ju që ka bërë Tom Doshi, apo ka patur demokratë të cilët e kanë votuar Benet Becin? Sepse të paktën projekti që ai shfaqi për Shkodrën mund të ishte më i mirë, më bindës, më i pranueshëm se sa projekti apo oferta e zotit Bart Spahia. Cili ishte projekti zotit Beci? Dhe ku e shpalosi? Tani ka pasur një projekt apo jo? Po. Juve a ka pasur një projekt? Po pra, ka pasur. Cili ishte projekti 3D. Tani them po më vini dhe mua në pozit për të ndoshta dhe unë nuk mund mos e mbaj mend shumë mirë, por që zoti Beci ka shfaqur një projekt 3D ishte, për transformimin e hyrjes së Shkodrës, mos gaboj. Ishte një projekt në 3D apo jo? Po. Po. Lajmi në Shkodër nuk është fitoria e zotit Beci, është aritmetika. Votat e zotit Doshi në Këshillin Bashkiak të Shkodrës janë ato që i kanë dhënë fitore në zotit Beci, është aritmetik. Mbledhje zbritje nuk kanë nevojë për makinë llogaritëse. Kështu që unë besoj që edhe kjo pyetje ndoshta do të mund të ishte bërë në orët e parë pas mbylljes votimit, sot jemi një javë pas votimit, nuk shkon më si pyetje. Në ditën pas votimit kanë dalë kuti, kanë dalë hapur. Tashti duhet arrim të kuptojmë. Tani dhe bëhen zoti Strazimiri, se tani si jemi shumë larg nga zgjedhjet. Një javë ka kaluar, bëhen kalkulimet, bëhet llogarit, reflektohet ka. Po, dhe unë për kalkulime dhe për reflektim për jap. Do më thonë, është e pa matshme sa demokrat janë ma gjepsur nga projekte 3D të zotit Beci. Po në Tiran, për shumë, si me ndoni? A mund të përfundoj logikën? Po, pa tjetë. është e pa matshme se sa demokrat janë ma gjepsur nga projekte 3D të zotit Beci. Po është absolutisht e matshme se qereku i shkodranve janë ma gjepsur nga ideologia social-demokrate e Tom Doshit, që i ka dhënë fitore në zotit Beci. Përsa i përket Tiranës, do të doja, besoj që është një skem shumë më e gjerë. Ne kemi prova për këtë punë, po komunikojmë me Odirin, kemi provat përfshirjes në administratës, kemi publikuar dhe gjatë fushatës, në fakt, asfalt elektoral, shitje, blerje, dhënje ndimash, dhënje legalizimesh nga kadastra dhe ditën e shtunë dhe ditën e diel, do të dëgjoni me të vërtet gjëra interesante, dhe ky është i vetmi projekt që ka patur. Por ka një gjë shumë interesante, e kemi transmetuar edhe ju në media. Këta nuk bëjnë parashikime për para zgjedhjeve. Zoti Berisha bën një parashikim, thotë diga e demokratëve dhe nevoja për liri do të mbajë. Nuk i doli parashikimi. Nuk mbajti diga, mbajti në disa vende nuk mbajti. Dorasa këta bëjnë kanë kontabilitet. Nuk bëjnë parashikim. Erjon Velia i thotë do të fitojmë në Tiranë me një diferencë afër 60.000 votave, merr 58.000 diferencë. Ky është kontabilitet, zonë. Këtë ma besoni mua. Ky është zanati im. Ky është kontabiliteti. Ka futur në një magazin të tërë ata që ka blerë, në çfarë mënyre i kanë ngërthyer në interesa apo në presione, përfshirë administratën, dhe në fund fare bën një hesap. Jo më pak se 55.000 vota mund të shkojmë deri në 60.000 plus. Ky nuk është hesap politik,
Kjo nuk është analizë, nuk është pritje e verdiktit të popullit, kjo është verdiktin që do t'ia populli e ke caktuar ti që ditën e njëjtë apo ditën e premte. Populli voton të dielën për ta lexuar nëpër media dhe për ta diskutuar e diskutojnë tani bashkë në pas ditës hënë. Kështu që janë shumë gjëra që nuk e mbulon dot, domethënë tapeti nën tapet janë mbushur aq shumë pistiqe tapeti si mban dot më. Ai qartë. Duhet ta shohim vërtetën në sy, ky popull nuk ka qenë i lirë të zgjedh, po del tashmë, jo vetëm thjesht me analizë logjike, po del dhe me fakte dhe prova se çfarë ka në kuti. Dhe këtë s'po e bën Sali Berisha, po e bën Kasi apo ja. Po. Kështu që mendoj që diskutimi duhet të zhvendoset domosdoshmërisht në një fazë tjetër. Kemi më demokraci, ky popull ka qenë i lirë të zgjedh, ka zgjedhur me vetë dije të madhe populli më konservator i Shqipërisë. Tom Doshin, Alianca, alternativën e tij socialdemokrate që e është bukur dhe me erudicion e shpjegon në televizor. Kjo është një pyetje shumë interesante. Okej. Kam edhe një pyetje të fundit. Shihni të mundur një bashkim të partisë me të dyja grupimet? Po, ajo që thoni ju, e kam thënë gjithmonë dhe dua të jem koherent, dua ta përsëris vazhdimisht deri në mërzi, nëse do të bashkohemi ose jo. Dhe cili do të bëjë çfarë, atë e vendosin vetëm demokratët me votën e tyre të lirë. Ata që refuzojnë kanë që me datën 9 shtator, që me datën 11 dhjetor, pastaj me 18 dhjetor, refuzojnë të përballen me votën e demokratëve. Dhe kur kanë marrë, për më tepër kur kanë marrë votat i përfaqësojnë ata në parlament, besoj që jam i bindur që e kanë gabim. Aq më tepër kur sot i dëgjoj në gjithë bisedat që bën bashkë, të refuzojnë të shikojnë nëse ka qenë apo jo i lirë sovrani me këtë mesazhin, ka thënë aty ju intereson vetëm po humbëm. Dhe kush e thot humbëm dhe ngregishtin nga Sali Berisha që i vetëm pa komisioner, pa vul, pa emrin në fletën e votimit, pa asgjë, vetëm me dëshirën për liri dhe frymëzimin që ka dhënë njerëzve ka marr 502.000 heronj kanë guxuar të votojnë dhe të mos blehen nga qeveria. Këta kanë dalë nën Arlind Qorin të paktën në Tiranë. Pyetja ime është vetëm është kjo, çfarë do të kishin bërë nëse do të kishin lënë brapa të paktën Arlind Qorin? Mirë. Ishtë interesante dhe kjo. Duhet të pyesni. Ju falenderoj shumë zoti Strazimiri, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit.